Veç pritjes në radhë, kësaj zonje i është dashur të përballet edhe me xhepistët. Me datë 6 kam qenë këtu, edhe radhe madhe ishe smur, nuk mund të fuqa dot, një shtyrje mu me marë 100 mil lek, kartin, ditetim, kanë marë portofoni me çdo gjë. Këtu mi vodhen? Ja, këtu mi vodhen. U thesh policët, a ka, thesh kamera, këtu thesh se më vodhen. Kamera ka, tha, po unë po t'i heq kamera, tha, nuk duket e vetëm koka. Ajo tregon se për t'u kthyer në Durrës e ndihmuan mjekët. Edhe kam ikur, më ka dhënë doktoresha, më ka dhënë 5000 lekë dhe i doktorin 3000 lekë që i kam ikur në Durrës.